Neni dy. Pika një. Nuk ndryshon asgjë nga neni një, përveç një tokfjalësi. Qëllimi i këtij ligji është të krijojë kushtet. Gjithë pjesa tjetër, për bashkëqeverisjen me qytetarët, për gjithë përfshirjes tyre në politikë bërë, garantimin e pjesëmarrjes tyre në procedurat administrative vendimmarrëse dhe rritje përgjegjësimisë me bla bla bla, është e njëjta si neni një te objekti. Nuk është ligj, nuk është projekt ligji, është poezi romantike e Ramës. Shkaqja thjesht është kjo punë. Pra, bashkëqeverisje dhe ndërveprim, të gjitha këto janë për të krijuar konfuzion në përgjegjësinë e pastër që duhet këtë shteti në dhënien e shërbimeve publike. Zgjasit kanë votuar që të qeverisen nga ata që kanë marrë tagrin dhe kur japin llogari në intervalet e përcaktuara nga kushtetuta, japin llogari për mënyrën si kanë qeverisur, jo si kanë bashkëqeverisur. Pra nuk bëhet fal në zullumin që bëni ju, ai që ka nevojë për të marrë shërbime ku? Për pronën, për shëndetësinë, për arsimin. Dikush vjen, kërkon një të drejtë, administrata brenda fatesh përcaktuara ka për detyrë të japi shërbimin, nëse nuk jap shërbimin duhet marrë përgjegjësinë. Dhe më pas politikisht, që është qeverisja, duhet japi llogari me votë kur i vjen rrada. Po jo që thoni ju e bëm bashkë keq.